sepse jeni bërë dhe një qeveri gjobëvënse. E keni menaxhimin e territorit dhe menaxhimin në këtë rast edhe të urave të ndotura si mundësin për të vjelur gjoba dhe si mundësin për të vënë gjoba bizneseve të ndershme, hoteleve, të zonave turistike. Unë jam deputet e Sarandës dhe me përgjegjësit plot ju them se jeni duke bërë një krim ndaj hoteleve. Me një akt normativ, akti numër 8 të datës 28.12.2023, midis Ministrisë e Infrastrukturës dhe Ministrisë Mjedisit, të cilat të dyja nuk qëmë kanë këtu, si rastësisht, keni nxjerrë një akt normativ për marrjen e masave urgjente për mbrojtjen e përmirësimin e infrastrukturës dhe trajtimin e ujrave të ndotur. Deri këtu, gjithçka okay, të trajtohen ujrat e ndotura. Por çfarë keni vendosur më te? Keni vendosur ju se çfarë lloj impianti dhe ku duhet ta blejnë hotelet? Keni vendosur ju gjoba të majme duke i trajtuar si tituj ekzekutiv për cilën vetëm në gjykatë mund të ankohen. Këto janë disa nga gjobat e hoteleve të Sarandës, të cilat janë nga vlera 15 milion lekë deri në vlerën 30 milion lekë. Dhe këta nuk i hedhin ujrat e ndotura në detë. Për kundrazi, kanë krijuar gropa septike, kanë krijuar mënyra të lishme deri dje. Por nga sot dje, ju ndroni sistemin dhe bizneset do duhet të paguhen për oligarku që keni zgjedh ju të bëj këto impiante. Bizneset e turizmit në Shqipëri për cilët ju me demek krenoheni. Gjoba të tëra. A e dini ju që këta, disa nga këta biznesmen të cilët janë gjobitur, kanë aplikuar në e-Albania për të marrë leje për këto impiante që zënë edhe hapësirë të konsiderushme dhe kanë 6 muaj që nuk marrin përgjigje? Si bëhet qeveria gjobëvënse? Qeveri gjobëvënse? Nuk e keni prioritet të bashkëpunoni me biznesin, nuk e keni me prioritet të jepni mundësin biznesit për të ndërtuar edhe këto impiante në qoftë se mendoni se janë zgjidhja më e mirë për ujrat e ndotura, por vini gjoba. I vini gjoba një herë, dy herë dhe më pas i hiqni mundësin për të bërë veprimtari. Ndërkohë që as leje nuk ja u jepni me e-Albania. Ndërkohë që edhe po ta marrin lejen, duhet marrin leje tjetër për sipërfaqen ku quhet ndërtimi i impiantit. Po ku do i gjejnë dhe atë sipërfaqe? Se i kanë ndërtuar dhe i kanë zënë sipërfaqe. Pra këto janë akte normative që ju i bëni për të mbushur arkat e shtetit, për të vënë gjoba bizneseve të ndershme të Republikës Shqipërisë, e s'kanë të bëjnë fare me ndotjen, sepse po të ishin biznese që ndosë një nuin atere po, letë gjobideni, por kanë të bëjnë thjesht me marjen e parave nga gjepat e qytetarve, për të quar në gjepat e qytetarve, që më pas ju t'i shpërndani te klientët tuaj të pushtetit. Do të kisha dashur të ishte zëvëndës kryeministrja, se Mihela jo s'vjen do njerë, të cilat t'ja jepja këto gjoba që i vjen bizneseve hotelerisë në Shqipëri, në mënyrë të pa drejtë, duke i cënuar në biznesin e tyre, dhe të rishuni nga ky akt normativ, dhe jepni standardet europiane në trajtimin e ujrave, dhe mos vendosni me paracaktim ku do t'a blejmë impiantin e çfarë impiantin do të vënë, po jepini mundësinë Shqipërisë edhe biznesit Shqipëri të lulëzoj, se po lulëzojnë vetëm narkotrafikantët.